Presidentja e Kosovës Atifete Jahjaga pritet që të vizitoj Beogradin më 1 nëntor. Sipas mediave në Kosovë, Presidentes Jahjaga i ka ardhur ftesa për të marrë pjesë në një takim të organizuar në kryeqendrën serbe nga Komisioni Europian, që quhet Komisioni Trilateral. Zëdhënësi i Presidentes Arber Vlahiu ka konfirmuar lajmin duke thënë se ftesa është bërë dhe tashmë po diskutohet mundësia që Jahjaga të shkojë në Serbi. Sipas Vlahiut, ende nuk ka një vendim zyrtar. Në takim janë ftuar kryeministri serb Aleksandar Vučić si dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Nuk dihet ende nëse në këtë takim Kosova do të prezantohet si shteti pavarur me simbolet e saj. Kjo pasi Serbia dhe 5 shtete anëtare të Bashkimit Evropian nuk e pranojnë atë si shtet të pavarur. Sipas zëdhënësit Vlahiu, ftesa për vizitën në Beograd është bërë në emër të presidentes së Republikës së Kosovës.